A i është një aktori talentuar, një djelë artist që nuk jep shpesh intervista, por nuk është i vetmi në shtëpin e ti që fletral, dhe as i vetmi artist. Tek familja e tyre, artisti është diçka normale, si kur të jesh një bakal apo ingjenier. Amos Mujo Zaharia është intervista e kësa jave në Tirana Post. Amos, për shëndetja. <laughs> për shëndetja. <laughs> <laughs> Digjo. <laughs> po. Amos, jo Amos. Amos, Amos, mu i Zaharia, po. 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 Shumë mirë, Kishim pak probleme me shqitimin e emri E kam qikërë, e, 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 e kam pak vështirë, sepse nuk është emrë shumë shqiptarë. Jo, në fakt është nga një kërkim që bëra në, në Google, pare se za të takoheshim, Ti ke lindur në 1987. 12 gusht, po. Dhe ke një emër hebrej që është emri një profeti, nëse nuk gaboj. Êshtë babaj atyri që ndërtua në kullën e Babilonis, është e këdhjata e vjetër, dhe në kohën që jutë ka ishte shtadzan me mua, ishte duke lezuar Biblion, dhe duke lezuar Biblion, i dori të emri profetit Amos, që në atë kohën, ishte akoma kohë e komunizmi, nuk ishte këshua, s'kishë njërë në base shumë emrat modern, modern në thonjë, sa si më thënë. As Biblia, nuk është se qarkullon të e ka qështjesht. Sepse po, ide kemi qenë... Biblia në shpintuaj në atë ko? Unë se di, në base ka qenë e fshehur në i mënyrë, ose nuk di se si ka qenë Biblia, por ju ka qenë duke lezuar libre dhe u intriguan nga emre dhe guzoj që të ma vinte e emrin Amos, edhe pse ishim kohë diktature. Si a doli që ta binte atë gruan të kregjistrë civil të shkruan të Amos? Se ja për shumë bëllu, unë e kam mira, 20% e popullësis në Shqipëri, këthejnë kokën kur thëret mira. Po, është e vërtet. Nuk e di, në base nga fakti që ju ka figur publike, si me thënë që atë ere, dhe në base kam bërë një lëshim të vogël, duke që nësë artiste, në base kur vinte punat e kartiste të bërë një lëshim, kësaj natyre ti kujton pak se ke qenë i vogël, por gjithsesi dhe vitet 90 besoj që nuk është se kishin një diferencë shumë madhe për, për pos fakti që ishim më të lirë dhe regjimet pas, kishin ndryshuar. Besoj se ka patur më shumë kaos në vitet 90 se sa përpara komunizmit. Mm -hmm. Është vetëm gjë që mund të hamundsoj, si më thënë. Çfarë thotë Ylka? Ka njetuar më mirë aktorët në ato vite, apo me ndonë që je brezi juaj, djali saj, ti, mos jetoni më mirë tani, keni më shumë mundësi? Ku respektoja aktori më shumë? Kur ishte artisti më i vlerësuar? Kam përshtypjen, edhe bindjen në fakt, jo vetëm përshtypjen, që për para viteve nëndjetës, aktori duke qenë se ka qenë një mjetë propagande, ka qenë shumë imbërshtetur nga, nga, nga shteti. Sepse ishte një mjetë që aje përdorte për të, si me thënjë, një opiumi mase. Pra që sa ne ishim, në basi vetëmi shtetë në, në glob me kushtetut ateiste, Kështë shqiptari fen nuk e kishtë, e kishtë nevej për diçka tjetër. Mjetët tjera, argëtimi nuk ka pasur. Kështu që da, dashi pa dashi, artistët dhe filmat ishin mediumi më më i rëndësishëm i asaj shëqërije që kemi kaluar. Sot është tjetër gjë, ka ndryshuar shumë gjëra. është fut teknologjia në lojë, është fut Instagrami, është fut Netflixi, është fut Hollywoodi. Dhe ti është aktor sot në Shqipëri nuk është më aji privilegjë, po themi, që ka pasë që në atë kohë kur them privilegje, kam thjesht në raportin aktor, spektator, ose mm -hmm. popull, si më thënë. Po si dojë që tjetë, unë e ndje vetëm shumë të privilegjuar që arrije dhe bëj një profesion ka qështë bukur si që është aktrimi. Këshu që edhe nëse do kisha mundësi ta ktheja kokën brapa, do kisha bërë po prapë kokën brapa, do kisha bërë po prapë të një të nëzgjedhje. Të ka kompleksuar ty suksesi dhe emri fuqishëm imamit i ulkës? Jo, jo nuk është se më ka... kompleksuar, po thjesht më kanë dërgjëjsuar, mm -hmm. që në basi për mua dhe jetë pak më shumë e vështirë për të kryuar një identitet, si të artistik. Se gjithë mund dhe egzistoj, ose ka pas egzistuar, po themi para gjykimi që për aq sa je filjo darte, është pak e vështirë që ti të arish edhe të dalesh nga hia e madhe e, e, e nënës ose i babaj të ndartis kushtë dhe qoftë. Mm -hmm. Dua të themë thjeshtë që në base ka qënë pak me e vështirë për t'i të reguar të tjerëve se sa të dhe lëkura. Ke patur një luft të brëndshme? Uh, jo ta mam, luftën, as luft nuk mund të quaj. Dhe të thënë, unë thjeshtë kam bërë aty që kam dashur të bëj, që ka qënë aktrimi, edhe se kam vrarë shumë nëndin pasaj se për qa kanë menduar të tjerët. E vetë me gjë që ka patur rëndësirë, që këtë gjë që bëj, ta bëj mirë. Dikush më tha për parës të të, të, të intervistoja, që e ka mos e pyet për yllëkën se do e ketë shumë problem edhe isha pregaditu që do më jepje një përgjigje të kësaj natyre. Nuk pojmë në emra, po po të më përgjigje shë që e kishe patur problem, do të thoja në mënyrë e bele, që qëfar keni ju, fëmijët, me prindër ka ishtë të sukses shëm dhe talentuar. Mami im ka qenë mami dhe jam shumë krenare për të dhe po ta kisha patur edhe artistet të famshme, do isha po aj që lumëtur dhe krenare që punë e madhe fort. Nuk e kam kuptuar asë njërë kompleksin e fëmive që duan të ikin kinë emri të babajt apo të nënës. E, Se? Sepse. Ti si me ndonë? Në gjdo njëri që vjen në këtë jetë, vjen në shushiruar nga një ego. Dhe egoja që vjen nga, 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 nga greqishtja e lasht, ose nga greqishtja moderë, nuk e di pak pak rëndë si ka, të thot unë. Dhe unë i gjdo njëri ju ka nevojt këtë vlerë, sepse në momenti që egoja humbet nga vlera, humbet edhe nga, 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 nga sensi dhe nga... nga, nga Pff, nga sensi që i jep egoja jetës në vetë vetë, si me thënë. Një ego ka nevoj të jetë e vlerësuar që të ketë mundësi të egzistoj. Një ego që, që nuk ndihet e vlerësuar shkon drejt të zhduke, si po, me thënë. Po, pa dyshim, nevoja për identitetin të ndë dhe, dhe për qënë unik është uh, speciale. Pikërisht, kërë që nuk, nuk besu se është tjeshtë raporti që ka uh -huh. fëmija me prindin, po është raporti që ka fëmija ose egoja me vetën e vetë. vetë. Njëri ju ka nevoj që t'i api sensi jetës vetë dhe që t'i jetë i vlerësuar për atë që bënë. Qëpa raporti këti me prindrit, me të dy edhe me, me mamin dhe me babin? Ta një më shëshyrore. <laughs> shumë jashtë zakoni shumë të mirë. Jashtë zakoni shumë të mirë. Më shumë e kam patur me ykon, sepse edhe ma atë jam rritur. Mm -hmm. Këtë më të nejë ka qenë më shumë prezente. Kjo nuk do të thotë që me babaj nuk ka qenë prezent, po jo ajsa që ka qenë yka, në naime. Si në ndodhë në përgjithsi në gjitha familjet, që babaj është gjithë pak më Ose si që ndodhë me të që gjithmonë dua nënat më shumë, edhe nënat djendë. Edhe si që është pasaj, që gocat... Ka diçka të... vërtet në këtë? Në mund të ketë një kompleks e dipi, por unë e dua jukën, jo thjesht për faktin se është nëna ime, por unë e dua jukën për faktin se pësë është ashtu si që është. Të më thënë, mund dhe juka kemi një kimi shumë të mirë njëri tjetë, një me njëri tjetën, një kimi shumë miqë të mirë. Uh, flasim me njëri tjetin për që fardoloj gjëjen absolut, në me dhe nuk ka absolutisht asë një lojë sekreti me disme një dhe saj. Flisni gjdo dit, për shumë sot ke folur me ta? Gjdo dit jo, mm -hmm. po po thuaj se gjdo dit. Edhe për të takuar nuk takuaj me gjdo dit, po kemi këtë raportin që ne nuk duham të rrim shumë gjitu njëri tjetrit. Uh, mm -hmm. Ideja është që në qatë dollej raporti, që ofte dhe aji prind fmi, të kryohet një lojë hapsire e er pasere, që të ndrohet pakajri dhe kur rritakoesh, ke më shumë gjëra për të thënë, ka ka marrë më shumë malli, e kupton? Biseda nuk bëhet asnjëherë dall, mm -hmm. si si thon e mërzitshme. Mm -hmm. Kështu që në këtë aspekt unë ju kam takuar mbase 2 ose 3 herë në javë maksimumi, për të folur po thjesht çdo ditë, pastaj në telefon si e çfarë bën këto. Si ke përballuar divorcin e prindërve? Se kam çfarë kokën fare. Zero asgjë. Si gjë. Biles nga një anë edhe edhe më ka, ka shijuar, sepse kisha dy lagje, kisha dy shtëpi, domthonë kisha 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 më shumë variacion në, në, në rritjen time, nuk e kam qarë kokën fare. Sa më përqehu kjo përgjigje? Jo, kam përshqybe një shumë njërës viktimizohen, duke thënë ose jam rritu me prindrë të ndryshën, pra ndek kam gjitha probleme psikologjike, bla bla bla, nuk është e vërtet, edhe unë kam pas probleme si gjithë njerëzit që janë rritu. Mos them që njerëzit që rritu mbrënda një familje me, me prindrit që i kanë bashkë kanë më shumë probleme, se njër, një qift që rritu për 30 vitesh me njëri tjetën mund të plasit në një shherër pasere. Po du të them që gjithë njerëzit do kënë probleme psikologjike dhe nuk kepse ja ta shonë prinderve arsyet e problemeve tua neurotike, po themi. Dhe gjithë do kemi pavarësisht se si kanë shku prinderit me njëri tjetërin. <laughs> je, je ka ishtë sportiv gjithmonë me të gjitha raportet të tua? Përve, edhe me, si me familjen, po edhe me shokët, po edhe me punën, ka ishtë ish njëri me humor të mirë? Se duke shënë minutat e parat intervjisës që je djallë sportiv? ju përpikëm, uh -huh. ju <gjumë> jam në atër shumë dramatike. Vërtet? Shumë, shumë. Por, më base, për ta kamufluar gjithë të gjë, njerë ju më qifet pikërisht e ke kunder, dhe guhto që të, të temë. Po, për posë shakave gjysëm të vërteta, e mira është që jetën të marrësh me sportivitet, se fundja farë askush kush nuk të dali gjallë që këtej. Sa do me u bubu të marrësh që jetën, dëshkosh me shumë të shumëti dhe guhtonë, nga e që <gjumë> shpërtarë në Po, po ama njerëz gjithmonë mendojnë namos që të gjithë do vdesim një ditë, ndoshta edhe unë. Jo, të një një, të një, një e di atë shprehje, ndoshta edhe unë, jo, se njerëzit mendojnë që janë pavdekshëm. Bazë njerëzit e kanë është e vërtetë këtë ndjesinë që të gjithë do vdesim, po siç kam i gjë speciale unë, unë nuk do vdes, mm. unë do unë do vazhdoj të jetoj sepse mua më ka zgjedh Perëndia. Ky ky është një monolog që të gjithë ja bëjmë vetes, po sa më shpejt të, shpëtosh nga ky monolog, aq më mirë është se mbas e fillon dhe i bën gjërat me me urgjencën edhe me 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 të kuptuarin që koha që ke është e limituar, Kështu uh -huh. që bëj qef, meri jetëm me sportivitet edhe përpichu të bësh i pa vdekshëm duke lënë diçka të brezat që vinë. E ke frikë vdekje? Si e, kan... e me ndonë vdekje? <laughs> e kam pasur shumë, ka pasur rrasë për shumë edhe që në dilë të gjumi në tretë më gjesit edhe kisha një realizim një ditë të vdekshë, se ke prasysh, uh -huh. edhe më vind të këshu si, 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 si gjëndi angë, si paniku, po sot nuk e vrasë më mundje më përfisë po e fare. Dua vetëm që kur të vi, do thosha nëse të vi, gjithmonë, nëse do vdesesh dhe, dhe ti, nëse do vdesë edhe unë, të vi në mënyrë sa më të paqtë, pa pa një aksident të të mërë apo në pa një, ku ta di unë si qarë, një, një vdekje të... Mos tjetë fatale. Most, fatale vdekje është vetë vete, po mos tjetë e dhunshme, mos tjetë mm -hmm. agresive, mos tjetë me angtë. Nëse do isha duke i shtrëngu dorën, vajzësime të ardhshme për shumë ullë, dhe duke e parë syet, duke më thënë, duke i thënë që të dua, është një mënyrë e mirë për tigur, si me mm -hmm. thënë, në guptonë. Unë më thëmë gjithë Kjo është frika ime më e madhe për vdekja? Absolutisht, sepse gjërat janë me rrasë, si me thënë. Nëse ne nesh, shkojmë për para prindrëve pa. tanë, do jetë një vuajtë i arizakonshme dhe nuk do jetë si pas rendit. Sigurishë nuk e besoj që do vdesin prindrëve tanë, prindrëve dhe mi dhe, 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 qanërish, dhe por uh, gjithmonë me ndoj që ata nuk duhet të vuajnë për, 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 për fëmija. Ta së një prind nuk duhet vuajnë për fëmija. Do ishte një vuajtë e jetë mërshme. Ke humë për do një një rritë rëndësishëm në jetë, Amos? Deri, deri, kam gjyshë rritë të cilët i kam dashur shumë që katër, se kam patur fatin që ti një ofë katër. Ka që nga familja, shëqyrë zotin, që të një. Kjo ka rëndësi. Amos, Mujo i Zaharia, unë e kam parë për e të parë në filmin Amaneti. Dhe në fund, uh, Amos vdes. Kështu kështë dhe vendosur uh, skenaristi Ruzhdi Pulaha, por edhe regjizorin Amika Jazi, dhe u më shdita shumë që ti të diqe. Se nuk e kësha me nduar që të flisim ka shumë për vdekjen, po ja dhe... Në ratë të parë nuk isha unë që vdiqë, por ishte Martin Hasa. Po Martini. Personash, unë ja ku jam. Je shumë mirë. <laughs> po filmat i besojmë gjithmonë, paparësish. pa vërstisht. Po, edhe kjo është gjë e mirë, se që është e vërteta, nuk është e Shqipri bënë filma cilësorë mm. që të arritin, të arritin, të, të aritin, shkojnë në, të qofte dhe emocionalisht e publikë, në shqyëmë vjerë mirë që filmit ka pëllqyër. Shumë të falim derit shumë, po nuk është, nuk është rasti si të tush i përhershëm që të bëhen gjithmonë filma që, që të shkëllqenë edhe të arrinë të kryo një emocionë edhe të, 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 të ngjisin spektatorin të, të ekranë, si më thëmë. Je i përmbushur me, me jetën që bënë tani? Me jetën personalit të tuaj? Profesionalit, gjithmonë. Asë njerë. momentin që njeri u knaqet nga, nga vetja e vetë profesionalisht, është momentin që njeri u ka um, Ka ndaluar se zhvilluari dhe në momenti që ti ke ndaluar se zhvilluari, ke filluar të vdesër, si më thënë. thëmë. ishte 89 vjeqe dhe në atë moshtë aja më akoma duke mësuar. Kështu që edhe unë këta aspekt, thëm, kam shumë etje për për, për, për më perfekcionu sa më shumë. Si. Mm -hmm. Gjithmonë, se arë që shofë një rol timin, mund t'a kisha bërë më mirë, mund t'a kisha bërë më ndryshe, mund të më kuptonë cilët janë aktorët hollywoodian, se ataj atje është bota e filmit, që të fërmzojnë, që të sfidojnë, që të bëjnë të nëndosh për, për edhe për rolet e tua, ndoshtë që edhe gjemë pak vetën, ose do dojë të kishe një rol të atyre për masave? Mu më përqenë shumë aktorët metodikë. Uh -huh. Më përqenë shumë Daniel De Lewis, që është për shumë ullë që jeton dy vite me një rol. Okay, nuk e një fare? e njef pa tjetër, po nuk e, e, e di që e njef. Idea. Ok, pa. Nuk e, There will be blood dhe ke parë bësoj. Po. Pa. Ok, a i ka ndënjur me rolin dhe ka, ka jetuar për të paktën 2 vite e ca, do më thënë, që i futen personajit në mënyrë mm -hmm. ka vertikale, sa që ata, kur dalin për para kamerës, nuk është se po interpretojnë. Ata janë, kanë kan do do një lojnë metamor metamorfoze dhe ata janë bërë personajit. Uh -huh. Kjo është ajo që unë do sënoja të bëja si aktor në një dit në tardme, po është një gjithë që është luks për Shqiprinë, sepse nuk ta kryon Shqipria një, vë, një, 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 një okazion të tjilë, më të një që ti të keshë ka shumë ko, edhe ka shumë e, predispozit për të marrë me një rol, me një ko ka gjatë. Jo, Akim Phoenix më pëlqenë shumë. E, ke, ke aktor sa dush, Hollywoodi, Hollywoodi ka aktor pa fund që shkëqenat e që, që, që bëndi të shqetson që edhe Hollywoodi po bëhet pak komercial. Unë shoh disa filma në Netflix, ku shoh aty super aktor, emrat më dhejnë dhe filmi me thënë të drejtën fast kifo. Vërtet, është, -po, vërteta, nuk janë shumë të dobë, si ka mundë si, që farë për përndodhë? Uh, Hollywoodi, për mendimi tim, ka qënë gjithmonë komerç, nuk është se ka fillu të bëhet tani. Mm -hmm. uh, it's a money making machine, Pa. Dhe duke qenë se është industri dhe duke qenë se dhe, kriteri ose piksunimi parimori i Hollywoodit është që të bëjë para, pa tjetër që të shkojë dhe të komercializmi. Ama, Hollywoodi nga krau tjetër bën uh, 30 filma në vitë që janë komercial, po bën edhe 5 filma pa, që të dërë me gojë goj hapur. Dhe gjithmonë këtë ka bërë. Do më thënë, nuk i shqetësojmë Hollywoodit që ka shkuar të komercializmi, sepse... A të ka bërë gjithmonë, si më thënë. Hmm. Po ka më bërë shtype në gjithë trendi botëror ka shkuar drejt një loj limonate, drejt hmm. një loj si për... Drejt, e si për fajsore, drejt një loj horizontaliteti, si më thënë. Nuk për i futemi më gjirave vertikalisht. Mendoj që është një periud e globit. Pse e mendojnë që ka rritur këtu shëqëria? është përshka të kapitalizmit? nuk mendoj se është qështje, base mund tjetë dhe qështje politike, uh -huh. po unë mendoj po që... Apo dhe teknologjike. Jo, është edhe qështje psikologjike, besoj, uh -huh. sepse si doj që tjetë, intelektin vetë vete pëshon shumë. Një njëri intelektuale ka, i pëshon koka shumë dhe ka të vështirë që jetë në të ashtjoj jetën të gjirat e vogla. Dhe duke qënë se në base mund të këtë pasu një presion për vite e vite me radhë intelektualizmi, njerëzit në këtë pit ka nevoj që ta qëjtësojnë trurin dhe të thjeshtë të qeshin dhe të gajasin dhe mos ta vrasin më, më ndjenë shumë. Mund të jetë thjeshtë edhe një si, si, si pasoj një presjoni. Pse me ndonë se, a me ndonë që ata që thonë në Shqipëri se këtu ka 30 vite që po flitet, po edhe kur bëhen filma, bëhen për periudën komuniste, nuk po arim do të bëhem një film dhe të regojmë kohën që po jetojmë tani, uh, temat ndonjë një janë pa klishe dhe stereotipe. Uh, Unë mendoj që dhe diku që ndronë, po ndoshta mund të këtë një exagerim. Do doja komentin të ndë. Jo, është shumë e vërteta e që thua. është deficit në përgjësi kine asve shqiptarë. Dhe më thënë, unë jam vetë kine asve, se kam baruar për regji filmi, mm -hmm. dhe në përgjësi gjithë të regjizorë shqiptarë, bë një kompromis për mendimin tim shumë të shumë tuar. Dhe kompromis që është ky, uh, filmat i bëjnë për të quar në për festivalet ndërkomtare. Dhe festivalet ndërkomtare nuk duan që të shofin një film urban të bërë nga shqiptarët, sepse një film urban i bërë nga kuta di unë uh, uh, spanyolët të shumë herë... Paraziti i kores të jugut, për shumë, ishte i, i kohës tani. I kohës tani. Jeta e tjetrit, po... Kështu që duke paralizuar, po themi këto mm -hmm. dy kinema koren e, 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 e jugut, me Shqiprin, dihet shumë mirë që ata din të bëjnë shumë mirë filmin e, e ditëve të sotme. Kështu që që bëjnë zjetin nga shqiptarët, që të cilin tema uh, egzotike ke Ta. i quajnë shqiptarët. Temat komunizmit, temat varfëris, gjakmarjes, tema burneshat, demokracie, emigracione, mm -hmm. bla bla bla, do më thënë është gjithë regjizorë shqiptarë këtë le kompromisi kam bërë që bëjnë tema që të kenë mundësi të kenë një loj shansin në për festivalit që bëjnë. Nërkoj që nuk bëjnë filma që t'i flasin uh, shoqërisë së tyre, që është qëlimi që parimor i një kineasti, a i duhet t'i flasin shoqërisë vetë. Mos bëjnë filma me idejnë që ta qoj diku të marrin një çmim në, në për festivale. I marrin festivalet, uh -huh. bëjnë buj në për Facebook një javë dhe mbaron me kaq, ndërkohë që këto janë filma që sufus, që financohen nga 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 taksa paguesi shqiptar dhe me të drejtë Filma duhet të bërë për taksa paguesit dhe jo për festivalet që shkojnë edhe bredhin në Kullavin. Në vërtet, E kam pare dhe të gazetarët e huaj, kur vinë në Shqipëri, nuk e di se është këj keqë kuptimi math me bunkerizimin tonë dhe me periudën e komunizmit, shkruajnë më shumë këto histori, do më thënë, kanë ngellë tre histori, komunizmi, gjakmarja, burneshat, Emigracion, emigracionit dhe ndërkohë këtu ka shumë gjëra tjera, ndoshta anë po a dhe të bukura, nuk po them, por ne nuk e transmitojmë do të Shqipërin e kove sotme. Jo, Pse nuk jetojmë ne në të sotme? është e përgjishme dhe të tjere të në kështu, duan të në shojnë kështu. Në base kjo është imaj që ne i kryojmë të të huajve që vinë. Mund të ndikuar filmat? Deri diku po, sepse është një mënyrë për të njohërmi shoqëri, është edhe t'ja shikosh kine manë, edhe t'ja digjosh muzikën. Dhe më dhe në arti nuk është një shaka, si shumë të tjere mund të amendojnë. Në base i shpëtojnë këti realiteti, sepse njëri ju ka nevojt të shpëtoj nga kjo realitet. Ta. Se si dojtë që tjetë, po jetojmë në realitetin e Big Brotherit, po jetojmë në realitetin e përputhen, mm -hmm. po jetojmë në realitetin ku fëmijët vritën barbarish nga të smurë psichik që lijen rrugve, dhe më thënë, nuk, nuk me ndojnë se po jetojmë në kushtet optimales, sa për të dashur për të folur për këtë shëgjëri. Me gjitha të nga anë tjetër, funksion e ardhjet e shpikër i shky, që ta vëri gjishti në plagë. Ndërkoj që nësë po e bëjmë, po flasim akoma për temën e gjakmarjes për lek duka gjinë, më falë, për është një, është një film që kujtë për i fletë? Kujtë i fletë? Për i fletë atyre 5 vetëve që jetojtë majtë malit, më mm -hmm. falë? Jo, një, tirana është 1.200.000 banurë, bëj një film për, për tiranën. Sepse ka tema sa duash, dhe më tën, tirana vetëm është një minjer ari për të nëzirë tema nga e përdiqmja pa fundë. Qëfar me ndonë për televizionin dhe gazetarin në <laughs> Shqipëri, me që pak? Më falim derit për pytin. Uh -huh. Më shaj dhe mua, s'ka problem. Jo. Për më kritiko. Yeah. Më kritiko dhe mua, se ne direkt... Do kritikojmë base mediumin tëndë, po jo ty. Uh -huh. Ty do të lafdroj. Po do, këtë dhe atë thoja, për shumë, që kam dhënë, në fakt, kam dhënë disa intervista, uh -huh. më shumë dhe djetra, në base dhe në i qinqe. Të gjitha një titull kishin, se kërkova në Google këtë për ty, them... lidhja e amosit, këtë... është i lidhur, është i palidhur... Jo, këtë duat të them këtë, që... Je i një... lidhur? <laughs> Nuk ta bëjtë të pyetje se do marrin titullit. Jam gjithmon të njëtë atë pyetje, uh -huh. jam gjithmon të njëtë atë uh, orientime përse e përket intervistës, uh -huh. nuk pyet asë njerë intervistu e zi amos, po ti kush i e realisht, uh -huh. kush është mardhenja me mamin, kush është mardhenja me babin, kush është mardhenja me motrën, kush është mardhenja me leken, a je i fejuar, kur do martohesh, Ok, i bërë këtë pyte sepse e gazetare do t'i marrë shvesh. Mm. Gazetare pasartë se bërë në e si një të të pyetje, edhe ti dhe japër normalisht një të të përgjigje. Pas të e kur të vjen gazetare e tre dhe bëm për prap një të të pyetje, thu po alternoj qik ja, dhe fillon dhe Ja, Edhe unë të pyetam për marrë dhe njën me ju. Dakord, dakord, po në basit <të> kam dhe një përgjigje tjetër, nuk e di këtë pjesë, mund të ta presësh, nuk e di të da shofi, da shofi shvet, po duhet të temë që ka një lojë për kur vjen punat të gazetaret e kulturës, Pastaj, gazetaria, përsej përket anës politike, është që është të më eko klavitur, sepse një piesë e madhe e medjave janë të lidhura në mënyrë të drejt për drejt me politikanët edhe anës joltas. Mm -hmm. Edhe është të është pastaj loj interesash edhe... Je ti që një politike, je njëri politik që të intereson politika, ka shumë artistë angazhuar. Po, vërtet. Nuk është të kam parë? Jo, nuk para shprejmë politikisht, sepse... protesta, asë në deklaranta, asë në mitingja? Jo, nuk, nuk, nuk shprejmë shumë politikisht, sepse unë i kam humë gjitha shpresat përse e përket politikës të vëndi. Mm -hmm. Vendosa njërtë mirësha, e të thash, ok, do shof një muaj në televizor në politikës e qa bëhet. Po, pa. ja dhe shansin. Ja dhe shansin, një muaj, mm -hmm. dhe pash një cirk që përsëritej, dhe përsëritej, dhe përsëritej, dhe përsëritej, dhe përsëritej, dhe, dhe kishtë një cirk që nuk kishtë fund, dhe unë nuk e kuptoj se si ka mundësi që shqiptarët në bas 30 viteve vazhdojnë akoma edhe besojnë edhe i shikojnë në dritë syrit pot një të të figura dhe vazhdojnë gënjehen nga pot një të të gënjeshtra dhe vazhdojnë të shpresojnë pot një të utopira që i e. prentojnë këta. E dipse, Të ta japim përgjigjen. Ma jep ti përgjigjen. Sepse njerëzit si puna jote kanë hequr dorë, i kanë dhenë shansë vetëm një muaj dhe janë dorëzuar. Nuk kam, bëjmë presion. Unë nuk kam përshtypjen, unë presionën e në bëjmë në përmjet artit tim, në i farë mënyre. Po, unë ka përshtypjen që fajë nuk është detyrimisht i politikanve dhe jasë njerëzve si unë, por është i njerëzve që vendosin të besojnë edhe në pas 30 viteve uh, repeticion, edhe vazhdojnë edhe besojnë për prapë njëta gjëra. Ne jemi popull që duhet të ndërgjësojmë, se për mendimin tim jemi krejtësisht në gjumë. Ne jemi popull krejtësisht në gjumë. Nuk është fare që di që Sali Berisha mbledh akoma njërëz, edhe ato shkojnë edhe unë i shikoj, mm -hmm. duartë rëkasin, po një sojë, e shofin dritë syrit, unë rasin, bëjnë këshu si të shmëndur, si se me vetë donë, s'ka ndryshuar absolutisht asë si gjë. Po të shikosh Shqiptarën e 2021 dhe të karasosh me Shqiptarën e 93, janë krecisht e një të qënje. E një mënyrë të pari, e një mënyrë të veshuri, e një mënyrë të besuari, të më thëmë këtu kanë gjenur koha në vënd. Si mund të eci, si mund të levizin gjëra? Unë thëmë që ndryshimi vjen nga vetja. Por ne me sa duket nuk përna bëndërman vuajtja. Se njëri kur vuan, do t'i shpëtoj kësa gjëje. Do me jemi një popullë mazokis, nëna në në të vuaj mu, nuk e di. është edhe një gjithë tjetër që ne nuk duham fare të jeshojnë në mirë njëri tjetërit. E beson be këtë? Po, po, në por, që... absolut. Dëmë të në shqiptari më mirë të të shofi të keqë, se sa të shofi vete mirë. Po Kosovari, po Kosovari tani u bë dramatik si jo shumë mirë. Jo jo, ishte di kjo ishte pjesa pjesë shumë e rëndësishme. Okay. Ishte kush është Amosi. Okay. Jo çfarë raporti ka Amosi Amosim. me prindrit, me Elian, me Lekën e okay. me tjetrin e me tjetrin. ë <laughs> uh, Kosovaret... Para se sa të nisnim intervistën, më the në një moment kur po flisnim për politik pak. Pa. Rrugës më shpjegove që shikoj mirë më the, ata janë shumë mirë E, edhe në aktrim ka aktor shumë mirë, ma dhe më tregove për një vajz shumë talentuar, po, që ma po, sugjerove të intervistoj, po, janë shumë të mirë dhe je ka aktor edhe më të mirë se sa ne, po ndërkohë dhe në politikë më thejë, nuk e pesi pe, si janë bërë europian, ata po, u bënë paranesh. është po, në vërtet. Shumë mirë që janë bërë, a, më në gëzohen po. Ata me sa duhet kanë qënë europian, a, dhe e kam, se aktori në nëse si dojë që tjetë është që një që mund t'ja lërë profesionin e vede instiktit dhe të rrimbi ujë. Po nuk e kam vetëm të spesifikisht të aktorët, po e kam tek regjizori, sepse regjizori është një qënje që përveç talentit ka nevoj dhe për mendim, ka nevoj për, mm -hmm. për intelekt, duhet a ketë kokën plot, ti mund t'jesht i talentuar shumë, po nuk thua asgjë. Në po se pa dhe kokën plot, kërë që po them në aspektin e regjisë dhe të filmave që ata bëjnë dhe të teatrit, që ata që janë njerëz që ka një loj vizioni. Dhe kjo të regon për një emancipim të qënjes në përgjësi, sepse duke pasur regjizor të mirë dhe duke bërë shfaqje të mira, edukojnë edhe një popull dhe e çojnë edhe pak më sipër. Kjo gjë reflektohet gjithashtu edhe në politik, që edhe pse 10 vite shtet, arritën që të kenë një lloj konsensusi me njëri tjetrin, arritën të shtrëngonin dorën fituesit të, të thonin bravo të qoftë, na ke nga mbrapa, sepse në fund fare, edhe pse politike, është betejë politike, qëllimi është i njëjtë, që ti të shërbesh vendit tënd dhe ta çosh vendin tënd sa më përpara dhe sa më lart. Ne nuk e kemi këtë gjë, ka gjë të <laughs> e shpjegon shumë mirë. Shiko, uh, ku e ke, uh, ke... një është të në Tiranë? Yes. Nuk është të dua adresën, po. <laughs> okay. Për të kuptuar se si e tonë, uh, je njëri që të përqenë luksit, uh, të përqenë luksi, përqen jetaj thjeshtë, për po të shikoj stilin duke është kështu si huaj, edhe nga emri duke është si huaj, tipo, edhe në stil, ku i gjenë këto, ku janë këta njerëzit, ku i gjenë këto robat, se në Tiran shumë pak vishën kështu si përkëtë. Po, jo me i ke gjitha robat, ti i hmm. ke në Tiran, mi afton kombinimi është qështja. Po, e mu uh, përgjigje shumë mirë. Êshtë, <laughs> unë jetoj vetëm, uh -huh. kam një apartamentin që e kam trajshguar nga Jukaj, si ma ka lënë, sepse ajo jeton me Elje me uh -huh. uh, më mentalisht. Më pëlqenë vetëmija në 70% kohës, Dhe 30% që i mbetur pas taj është ose me njerëzit, ose me kafshet, ose nuk e di. Ke ndoj një qenë, apo mace në shpinë? Kam një mace, po. E si qëhet? Kalipso. Kalipso? Po. Pse Kalipso, apo? Po, isha duke lezuar Odisen, uh -huh. edhe Kalipso është pengesa pengesaj fundit që i bëhet Odises për të shkuar në Itaka për të rikëthyre në shpinë. Uh, ledzon Gjdo natë apo jo, në përgjistit? Jo, gjdo jo, ledzoj. E kam këshu si me dalë, kësi më tënë. Ka rase që kur filloj të ledzoj, gjesh muaj e resh nuk e gjithibër nga dora. Mm -hmm. Ka rase dhe që treb muaj e së më shkonë mundja të ledzoj, asë gjithë. Uh, një regjizor, uh, me që thamë së po përmondim shumë emra, shumë i famë shumë dhe shumë me reputacion në Shqipëri, më të regoj në, në një moment për, për një pyti që unë kisha, që se pinkaj shumë alkohol artistët, jo vetëm Shqipëria, por ku do në, në botë janë po. njërës që ju jepen në thonjë uh, veseve. Po. Edhe regjizori më sëqaroj që shikom një tha, të luash një rol, ose të jesh në teatër, një shfaqe ose një rol, uh, kërka fuqi emocionale sa për plasja e makinës dhe, dhe hapja e airbagut. Po. është e një, një studim. Po. Po. Ka që tronditje uh, përjeton një aktor dhe vetëm duke shkelur disa regula, mund të amari vetën. është e vërtet kjo? Ti uh, bën pjesë këtu? Jo, nuk e di, a është kjo arsua pëse, jo vetëm artistët, por përgjithësi njerëzit pin, ose përdorin drograt, Të bësh të në vetë vetë është një adrenalinë shumë e madhe. Ta gjesh vetëm për para një publiku të gjërë, për para 500 vetave dhe një misu janë të këti, është përgjithësi e madhe, por është gjithashtu edhe kënajësi e madhe dhe adrenalin e madhe kur shfaqja mbaron, gjithë kjo hyperadrenalin zhduket dhe vjen një moment që të kthehet në drogë ajo gjë dhe ti ke nevojë që që ta rikrijosh ose të kompensosh, si më thënë, dhe mund të kalosh në përdrogë. Duaj, trokitja duhet vazhdojnë. E, në i farë mënyre, ja. që të kjetë atë shpërthim serotoninë në tru, uh -huh. që të ndihesh po aqë mirë, si më thënë, e guptonë, se të këthejet në drogë, dhe në pasë e kjo është që i ka pëse është bërë një eksperiment në vitet 70, mm -hmm. me disa minjë, që basesh qik historie gjatë, nuk e dija të atë thema. E kishin përgjithsi me ushtarët që, që këtheshin nga Vietnami dhe e përfundonin në heroinë e mthe e thashme, historiere të të mershme. Mm -hmm. Dhe bërë një eksperiment me minjë, ku i vini një, një vënd nga ku mund të pinin uj, dhe një tjetër nga ku mund të pinin uj me kokain, po ambienti ku në cilin këto minjetonin ishte krejtësisht i varfër, dërbetën miu nuk ishte as partnere për të rëqiftuar, nuk ishte as lodra ndekte, dhe gjithmonë miu zhjithë ujnë me kokain dherës avdiste. Nga, nga ana tjetër, i njeti po eksperiment, ama këtë herë miu ishte në një kafas shumë më të madhë, me miushe me, me, me cilat mund të qiftzoj, me vënde ku mund të lue dhe të argëtoj, dhe gjithmonë miu zhjithë ujnë e pasër. Kjo të që në fakt është ambienti a që karakterizohen dhe është determinus për abuzimin e njëriut me drograt. Pra nëse ti e tonë në një parajs, nuk e nevoj të drogohesh, sepse parajsën e ke për parasyve. Nëse ti e tonë në një ferë dhe ke nevoj të shpetosh nga këj ferë, atere dëtyrmish kalon të drograt e ndryshme, si që mund jetë alkoholi, heroina, a ku të dihun se qarë. në vetë vetë është ti është një tentativ për të shpetuar nga një, një realiteti shumtuar. shumë të Shumë e bukur. <laughs> një, jet, një jet me gabime, po që të jep pa adrenalin dhe, dhe i po me qmim të, të, të shtrejn, apo një jet e regullt dhe të jep për si. Apo si pas moshës. Dhe, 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 dhe pak nga të dyja, besoj. Pak nga të dyja. Si e me ndonë veten, 50 vjeq, 60 vjeq? Të shkoj një rash. Po, dhe, uroj të shkosh. <laughs> ok, falim dhe. Nuk e disë, uh, përpikëm të, të të në të tashme. Jo, e me ndonë vetëm për shumë me shumë fëmi, jo. ndoshtë jo me fëmi, jo, me familje. Fatë ke e, e sishte, me ndoj vetëm vetëm në një shtëpi të erët me një bibliotekë shumë të madhe. E më bëllim e këta? Si të ashtë. <laughs> <Këtë> do dë shkosh të? <laughs> në shtëpi. E. Shikon televizor ku shkon? Unë kam televizor, por nuk kam antenë. Ke e ke i qërë antenë nga shpia, nuk ja a blena? Nuk e kam antenë, të vazhën është një realitet cili nuk duhet. Po qëfar fshe? Qëfar fshe? Qëfar De... fshe? Tamam mamë qëfar fshe? Qëfar fshe? Njeri <laughs> është një pus që fshe shumë gjëra, po duhet dishtë ja. fatë të edhe shgrepë. Ja. Jo, qëfar fshe në që atyre për zite dhe? Um, shof filma, po, shof në përgjithsi filma që unë zgjeth të shof, mm -hmm. ose për shumë futem në internet, ku të pak të në kam iluzionin e zgjedhjes. Mm -hmm. Pra futem kërkoj atë që dua, dhe shof atë që dua. Ky ës Do në sugjerosh? është një, është një, është një iluzion pak më i sofistikuar, nuk është se nuk është iluzion vetë vetë. Mua dhe, mua dhe Baraka uh, Production do na sugjerosh një film të ashojmë? Një Këtë fundjavë? Edhe, edhe atyre që në ashojmë? Uh, si e me horrorin? Mm, jo dhe është mirë, mua po, mos më propozo horror, jo, horor. do një komedi nuk, po deshe ose romans? Nuk, nuk është horror uh, me mostra, është horror psikologjik njerëzorë. Psikologjik më pëlqen. Okej, okay, Martyrs. Okay. Një film francez, nuk e di djekë qunat se kam parë me siguri. Unë kure kam parë, kam thënë, kjo është film e horror, më, më horror, dhe detyrimisht dhe më i bukur horror që kam parë në jetën time. Ku gje? uh... ta gjej? Ta piratoj. Klo piratve. Okay. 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 Vërtet, nuk ka asë një mundësi për shumë që... Nuk është në Netflix edhe në ja, këto ja, platformat. Ja, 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 ja. Ne, okej, okay, duhet i futëja me Google. Për mua dil nga Netflix edhe futën në Mubi. Falem Amos. Falim dirit. Ishte intervjiz shumë interesante dhe simpatike. Falim shumë. Shpresoj që folën për Amosin. Jam e sigur që folën për Amosin. Pa tjeder. Ok. Falim U përpoj që të tjavim nga të titujt. Që janë me dhjetra në Google tashma. Në kanarë të majtundës. Falim dirit.